Qendror të lajmeve drejt për së drejti këtu në Report Televizion, ku me zhvillimeve kryesore të ditës ju ftoj të ndiqni. Report Televizion ka arritur të zbarë të tjera detaje për kapje në portin e Durrësit të rreth 2 milion eurove. Shuma e saktë nuk dihet ende pasi thasët me euro po vijojnë të numërohen. Shoferi i kamionit të ndaluar nga policia është shtetasi me iniciale AT 54 vjeç. Ai transportonte me kamion lënë të parë nga Italia për një fasoneri. Burime për Report Televizion bëjnë me dije se dogana e ka lënë të kaloj kamionin, por e ka ndaluar policia. Policia ka shpallur në kërkim Viktor Markun, vëllain e Prel Marku të vrarë në 2006 në Angli nga hekurant Billa. Policia kërkon të marrë në pyetje pasi dëshohet se mund të jetë pjesë e vrasjes mafioze, por Marku nuk është gjetur në banesë. Arqipeshk videoqesës Shkodër të Angelo Masafra gjatë meshës të shenjtë për festën e Shnandout në Laç bëri një apel që të ndalen vrasjet, duke ju referuar ekzekutimeve mafioze të ndodhura gjatë ditëve të fundit në vendin tonë. 48 të infektuar në vendin tonë gjatë 24 orëve të fundit bëjnë shifrën më të lartë të prekurve me Covid-19 që prej nisjes së pandemisë. Kruja rikthehet vatër e nxehtë me 8 raste, ndërsa bie alarmi në Bashkinë e Durrësit pasi doli pozitiv një specialiste. Gjirokastra regjistron pas 3 muajsh rastin e parë. Rritja e numrit të prekurve me Covid në Kosovë ka bërë që kryeministri i sapo ardhur Abdullah Hoti të paralajmërojë një izolim të dytë në Prishtinë. Janë mbyllur shkoftet dhe shkollat, vetëm sot 8 të vdekur në Maqedoni me Covid-19. Maturantët bllokuan sërish sot para Ministrinë e Arsimit, ndërsa depozituan një listë me 5 kërkesa lidhur me rivlerësimin e testit të gjuhës shqipe, teksa pretendojnë se testi përmbante pyetje jashtë programit edhe me gabime shkencore. Për demokratët, nisma e qeverisë për amnistin fiskale synon pasurimin e oligarkëve të kthimin e vendit në lavatriçet më të madhe të pastrimit të parave të pista të krimit organizuar dhe korrupsionit në Evropë. Pas denoncimit të forumit të trashëgimisë për shkatrimin e 2 kolonave antike në parkun e Apollonisë, për Report Televizion, drejtoresha e parkut Durmishi thotë se ngjarja po hetohet nga prokuroria dhe se javën që vjen do të nisë puna për restaurimin e tyre. I shohim në mënyrë më të zgjeruar të gjitha materialet e përgatitura nga Departamenti i Informacionit, ndërsa u kujtoj se ky edicion Lajme transmetohet live edhe në City Radio në 88 FM, ndërsa do e nisim me detajet më të fundit që vijnë nga ngjarja e cila është regjistruar rreth orës 1:30 të mëngjesit të sotëm në portin e Durrësit, aty ku një kamion i cili vinte nga porti i Barit në Itali, brenda tij ka patur pra rreth 2 milion euro të paktën deri në këtë moment, të cilët ishin të ndarë në 5 thas, ndërsa është duke vijuar edhe numërimi i këtyre parave, sepse nuk ka një shifër përfundimtare. Report Televizion ka mundur të zbulojë të tjera detaje, siç janë targa e kamionit apo edhe identiteti i personit që ishte drejtuesi i këtij kamioni, i cili për momentin pra është shoqëruar nga ana e policisë në lidhje me këtë ngjarje. Bëhet fjalë pikërisht për shtetasin me inicialet ATH dhe që është 54 vjeç. Ai transportonte me kamion lënë të parë nga Italia për një fasoneri, thon burimet për Report Televizion, ndërsa më tej kemi të bëjmë pikërisht me një kamion të cilin dogana e ka lënë të kalojë, ndërkaq ka qenë policia e cila nuk dihet nëse pas indicjeve apo jo nuk ka lejuar praktikisht të shkojë më tej, por ti nënshtrohet edhe një kontrolli. Këto janë parmi që vinë nga porti i Durrësit në fakt dhe që tregojnë më tepër të gjithë situatën që ndodhet në këto momente atje, teksa është duke vijuar pra edhe numrimi i parave. Bëhet fjalë për një kamion me targa Tirane, TR 2046 U, i cili transportonte mandra nga Italia drejt Shqipërisë, lënë të parë fasoneri pra që shërbenin për të prodhuar këpucë, ndërsa këto pamje të drejtë për drejta na tregojnë pra për më tepër se çfarë është duke ndodhur edhe në portin e Durrësit, teksa policia mbetet të zbardhë në vijim se drejt kuj po vinin këto para, megjithse dyshimet paraprake kanë të bëjnë për para të cilat vinin nga aktiviteti kriminal dhe që më pas do të futeshin në Shqipëri. Ende nuk ka një shifër të saktë, rreth 2 milion euro deri në këtë momente, 1.8 kemi raportuar më herët, por që është në vijim e sipër i gjithë procesi i numërimit, ndërsa presim edhe nga burimet që të marrim të tjera informacione në lidhje me këtë ngjarje, ndërkaq duke shënuar pra edhe sasinë rekord të parave të cilat kanë mbërritur në vendin ton gjatë të gjithë kohës, sepse ne nuk kemi parë paktën që vinin nga deti një sasi të tillë, pavarësisht se kemi raportuar edhe më herët për ngjarje për shembull siç janë 3.4 milion euro që vinin në Toyota Yaris apo edhe para të tjera pra të cilat ishin të pranishme dhe që janë bërë objekt më pas edhe diskutimeve të politikës në Shqipëri. Ende nuk ka informacione se kush ishte porositësi. Fillimisht sipas dëshmisë së parë, shoferi i kamionit ka raportuar se nuk kishte informacione pra se brenda
automjetit të cilin ai po e drejtonte kishte një shumë aq të madhe parash, ndërsa burimet i kanë thënë Report Televizion se në fakt dogana e ka lënë të kaloj pikërisht edhe sasinë e madhe të parave, por ka qenë një indicje të cilën dyshohet se policia e ka marrë më herët që e ka bërë që i gjithë kamionit të futej në një skaner, pra dhe të nënshtrojë një kontroll që më pas ka zbuluar edhe shifrën, një rekord të parave. Në 5 qese kanë qenë të ndara parat të cilat kanë mbërritur në Shqipëri, ndërsa në to pra nuk dihet ende shifra e saktë sepse është në përfundim e sipër, është në ecje sipër i gjithë procesi i numërimit. E thamë edhe një herë që bëhet fjalë për shtetasin me inicialet AT, është 54 vjeçar i cili tashmë është ndaluar nga policia, ndërsa e gjithë situata pra ka ndodhur në portin e Durrësit. Bëhet fjalë për një kamion i cili ishte larguar para 4 ditësh nga Shqipëria për në Bari. Aty është furnizuar me materialin që duhet të transportonte pra për fasonerin drejt Shqipërisë, ndërsa rreth orës 1:30 të mëngjesit të sotëm ose menjëherë pas mesnatës së dieshme është zbuluar edhe e gjithë kjo skem pra që synonte të sillte në Shqipëri rreth 2 milion euro të paktën deri në këtë moment në lidhje me të gjithë situatën. Kamionët në portin e Durrësit duken në këtë momente pra të cilët janë të stacionuar aty, ndërsa mbetet për të parë edhe në vijim se cilat janë fotot apo edhe pamjet e tjera që do të na vinë nga vendngjarja në lidhje me këtë situatë. Gjithsesi, në komunikim të drejtë për drejtë për gjitha detajet, çfarë po ndodh më tej në portin e Durrësit dhe kur mund të kemi një shifër të saktë të këtyre parave, kam kolegun Artur Korriku. Artur, përshëndetje, si shkon numërimi deri në këtë moment, çfarë mund të themi për detajet më të fundit? Besi, ka qenë një informacion i ardhur nga Italia për homologët shqiptarë të policisë se në një trailer që transporton ndërmallra nga porti i Barit në drejtim të portit të Durrësit ndodhesh një sasi lekësh e pa deklaruar. Kjo ka vënë lëvizje strukturë dhe policisë të Tiranës, të cilët kanë ardhur në ndihmë të policisë të Durrësit, dhe sot mëngjes me njërin prej kompanive që i vendos tragedit e linjën Bari-Durrës, dihet që nga fillimi i pandemisë tragedit kanë sjellë vetëm trailer e kamion që kanë sjellë produkte ushqimore, produkte industriale dhe ka qenë dhe vazhdon të jetë ndaluar transporti pasagjerëve me përjashtim të rezidentëve shqiptar, rezidentëve italian, pra me pasaportë italiane. Pjesa tjetër është e privuar nga ky lundrim. Pra, kryesisht tragedit kanë shërbyer për transportin e trailerëve e kamionëve. Pikërisht sot me tragedin e mëngjesit që vinte nga porti i Barit në portin e Durrësit, ndodhet edhe traileri në fjalë, i cili është ndaluar në vijën e parë nga ana e agjentëve të policisë dhe më pas është nështruar kontrollit në terminalin e kamionëve në portin e Durrësit që duket edhe nga pamjet që kemi dërguar neve dhe më pas është bërë kontrolli i imët i trailerit dhe brenda në një vend të fshehur është gjetur një sasi parash. Ajo që kam parë burime që më kanë dhënë informacionin këtu në portin e Durrësit flitet për 4 thas me para, të cilët janë më pas janë sekuestruar dhe janë dërguar në terminalin e pasagjerëve që duket aty, pra aty është dhe zyra e policisë, aty po kryen dhe veprimet drejtoria e policisë qarku Durrësit, ku po merr në pyetje shoferin e trailerit për gjithçka që intereson policisë për të bërë këtë hetim, ndërkohë që është kërkuar ndihma e një agjencie këmbimi valutor, të cilët i kanë marrë aparatin për numërimin e parave dhe shi që ne po flasim është duke u numëruar sasia e lekëve edhe ende nuk është përfunduar proces verbali mbi sasinë e parave të sekuestruara. Po besi. Është shumë e rëndësishme të sqarojmë sepse ne më herët kemi raportuar për 5 thas me parat në cilën ndodheshin pra edhe shuma rekord e parave që vinin drejt Shqipërisë. Tani për ta sqaruar janë 5 apo 4 thas? Njëri nga këto punojësit të agjencisë më tha që i kanë parë 4 thas me para. Tash nuk e ditë sigur sepse ende mungon një informacion zyrtar, pra nuk kemi asnjë lloj informacioni zyrtar. Gjithçka kemi marrë nga burimet tona konfidenciale. Faktikisht operacioni ka filluar që në mëngjes, po rreth mesditës kulmoi kur u bë gjetja e tyre dhe më pas u kërkua ndihma e agjencisë këmbimit valutor për të marrë aparatin dhe këtu patëm dhe informacioneve që është një sasi e konsiderueshme para e hyrë e pa deklaruar, tash që nuk dihet burimi se cili është, sepse tashmë po i nënshtrohet hetimit. Është e ngjashme me lajmin e Toyota Yaris'it që u gjet 3.4 milion euro, e hipur në transportierin metalik që kishte ardhur nga
pikërisht. Tash pak a shumë janë para të ardhura nga ande. Tash se cili është burimi do të shohim. Artur, ndërkohë do doja të flisnim pak për aktivitetin e shtetasit i cili është ndaluar nga policia, 54 vjeçari me inicialet ATH, ndërsa gjatë gjithë kohës ne shohim edhe pamje që vijnë drejt për së drejti nga porti i Durrësit. Kemi informacione se prej sa kohësh ky person pra e kryen të këtë aktivitet ose këtë linjë nga Bari drejt Shqipërisë dhe për më tepër ishte hera e parë që i ndaloi kamioni apo edhe herë të tjera ka patur kontrolle rutinë ndaj automjetit që ai drejtonte? Nuk ka pasur kontrole, sepse, si thash, informacione ka ardhur i detajuar nga homologët për te trafikut, nuk është se ka pasur një aktivitet, pra ka qenë survejimin e policisë shqiptare, në kuptimin që dihesh aktivitet dhe është lënë që ky të transportonte. Informacioni që unë kam është informacioni ardhur nga ndej. Këto janë informacione që ne i marrim nga burimet tona konfidenciale, por që do të dalim më pas konkretisht se si është e vërteta e gjurmimit të kësaj se si e legësh, por në djenin time është ajo dihej që po transportohej në drejtim të Shqipërisë. Dhe këtu ishte terminali përfundimtar i atyre parave. Pastaj se cilët janë autorët dhe si mënyra se si ka funksionuar, këtë nuk e di. Ndërkohë që shoferi i trailerit nuk ka rezultuar me probleme gjatë herët e tjera, sepse kjo makinë e kishte kryer, ky kamion e kishte kryer rrugën edhe herë të tjera, nuk është hera e parë. Tash nuk e di se sa rrugë ka kryer, sepse duhet kontrollu sistemi tim kur hyn, kur dalin. Këto janë pjesë e hetimit tim të kësaj ngjarje. Mirë, faleminderit Artur Korriku për këto informacione që përcolla për momentin. Ne jemi në pritje edhe të lajmeve apo pamjeve të tjera nga Durrësi, ndërsa vijmë të jemi me këto pamje të drejtë për drejta, duke bërë sërish gati për lidhjen me një tjetër koleg për të marrë të tjera informacione tashmë edhe nga hetimet e policisë, kush është 54 vjeçari i cili është drejtuesi i këtij kamioni, pra bëhet fjalë pikërisht për një person me inicialet ATH 54 vjeç, ndërsa mbetet për të parë në vijim, pra nëse ky person ka patur dieni në lidhje me të gjithë situatën ose me të gjithë ngjarjen e cila po ndodhte brenda automjetit të tij, ndërkaq që mbetet për të kuptuar edhe më tej se kush ishin porositësit. Deri në këtë moment kemi mësuar se bëhet fjalë për një 54 vjeçar i cili e bënte shpesh linjën Tiranë, Durrës, Bari dhe Anasjeldas më pas, sepse transportonte lëndën e parë për një fasoneri, kryesisht materiale për këpucët, ndërsa detajet të tjera mbeten për të vijuar dhe për të mësuar në vijim. Kam në komunikim të drejtë për drejtë kolegun Arsen Rusta. Arsen, cilat janë të repat më të fundit, çfarë ka thënë shoferi i kamionit pas ndalimit? Në momentet e parë ka deklaruar se është një punonjës i cili ka disa kohë që punon në kompaninë IADA SHPK, rezulton që është një kompani e krijuar e shtetit por me filiale në Shqipëri. Emër të një biznesmeni me inicialet AB për momentin, për cilën dhe për të policia po punon ta shoqërojë ta marrin pyetje. Është një kompani e cila bën transportet për të tretët, po ashtu lidhet edhe me telekomunikacionet dhe shërbimet e internetit. Rezulton një kompani që ka lidhje të forta me biznesin turk, ndërsa parat nuk dihet nëse kanë ardhur nga Italia apo kanë ardhur nga ndonjë shtet tjetër me destinacion final kryeqyteti. 1.8 milion euro shumë më pak deri më tani, ndërsa nga kontrollet dytësore të cilat janë bërë mjetit pasi me skana janë identifikuar një gjurmë në karrocerinë e dytë të padeklaruar në faturën e çdo ganimit. Ai ka thënë se nuk e di se kush i ka, unë kam dërguar mallin dhe po kthehem për në Shqipëri pasi bënte transport tekstilesh, por gjithsesi kur janë hapur qeset, pasi edhe skaneri nuk ka identifikuar parat, vetëm gjurmët e tyre. Kur janë hapur qeset, policia i ka asur një shumë konsiderueshme. Në fakt, porti i Durrësit është një ndër portet kryesore, jo vetëm shkëmbime tregtare, por edhe të grupe kriminale të cilët e përdorin atë si port hyrëse dhe dalëse për gjithë aktivitetin e tyre, dhe ka rezultuar që kjo shumë pak deri më tani është ndër më të konsiderueshme pas atyre të Toyota Auris, të cilat u kapën disa vite më parë dhe u bën edhe debat publik politik, por ashtu edhe një proces gjyqësor i cili të paktën deri në këtë moment ende nuk ka persona pas hekura. Rezulton që kjo sasi vazhdon numërohet edhe deri në këtë moment, ndërsa kompania rezulton e krijuar për disa vite që është SHPK, traileri të doja me ndihmën e gjithë shikonin kamionin, i cili ka thellur paratë dhe në vijën e dytë kontrollit më pas është ndaluar ky kamion i vit prodhimit 2005 ngjyrë bardhë dhe Renault, në cilën shoferi Afanasi e ka drejtuar atë 4 ditë më parë kur është larguar nga Shqipëria duke u kthyer mëngjesin e sotëm. Një biletë për mbrëmjen e djeshme
edhe në pikën doganore të barit rezulton që është në emër të kompanisë ADA SHPK, ndërsa këtu kjo kompani është në pronësi të biznesmenit AB. Arsen, të paktën sa na raportuan edhe kolegu Artur Korriku më herët, pra ka patur indicie dhe informacione që nga porti i Barit dhe më pas operacioni është finalizuar në Durrës. Në fakt nuk është kjo hera e parë kur autoritetet të vendeve të tjera marrin vesh për gjërat paligjshme që hyn në Shqipëri dhe ja lënë portet të Durrësit ose policisë në Durrës kontrollin. Kujtojmë edhe parat ose kokaina në fakt që u zëvendësua me oris në vitin 2019, në shtator të 2019. Sa të ngjashme janë këto operacione dhe pse gjithmonë përfundon në Durrës, po themi, operacioni ose finalizimi i punës nga policia? Porti Durrësit është një port kryesor, ka disa pika të nxehta apo pika të cilat preferohen nga grupet kriminale, e portet italiane po ashtu janë pjesë e kësaj situate, ndërsa nuk e di sa do të rezultojë kjo informacion, po të paktën për sa i përket sasisë së parave porti italian, porti në Bari apo autoritetet italiane nuk kanë pasur asnjë informacion, pasi normalisht të paktën historia dhe kronologjia gjithë operacioneve, ata nuk kanë lënë asnjë parat kaloj tranzit në Shqipëri, edhe për sa i përket periudha havërisit nuk kishte informacioni autoriteteve italiane për cila autoriteteve shqiptare, po ishte informacioni autoriteteve gjermane dhe belge. Pra italianët nuk kishin përfshirë në atë operacion. Për drogën ka pas herë të tjera bashkëpunime, është lënë për të shkuar deri në destinacionin final, ndërsa këtë herë nuk kanë qenë autoritetet italiane të paktën dijenin time dhe me aq dokumentacion sa është rezervuar deri tani në këtë procedim penal, por kanë qenë kontrolli i doganës shqiptare, më pas kontrolli i mësishëm i policisë kufiare shqiptare që ka marrë deklarimet e shoferit Asanasi për të shkuar më pas deri tek biznesmeni mediatike AB, tek e shuma e vendosën në 5 fasë të zi, bëj një përshkrim të janë fasë të mbeturinave, por janë fasë të cilët ishin vendosur në mënyrë të çrregullt në pjesën fundore të karrocerisë së këtij traileri. E qartë, mirë Arsen, faleminderit për informacionet që përcjellën në këtë komunikim të drejtë për drejtë. Ne sigurisht jemi të pritje minut pas minute për të tjera detaje pra në lidhje me këtë ngjarje, ndërsa edhe tek shqiptaria.com keni mundësi që minut pas minute të zbuloni të gjitha informacionet dhe detajet që vinë në lidhje me këtë ngjarje. Do ta lëm pas për të vijuar me të tjera informacione të paktën derisa të kemi lajme të reja. 2 ditë pas ekzekutimit mafios në zonën e komunës së Parisit të hekuran Billës, policia ka vënë në kërkim Viktor Markun, vëllain e Prel Marku të vrarë në vitin 2006 nga Billa në Angli. Teksa heton pistën e eliminimit për hakmarrje, policia ka shkuar në shtëpinë e Markut, por nuk e ka gjetur dhe për këtë arsye e ka shpallur në kërkim policor. Pista kryesore ku po hetohet për ekzekutimin e hekuran Billës 2 ditë më parë në kryeqytet është hakmarrja. Nisur nga kjo, Report Televizion mëson se është shpallur në kërkim Viktor Marku, vëllai 22 vjeçarit Prel Markut, i vrarë nga Billa në vitin 2006 në Angli, për të cilin ishte dënuar me burg për jetë. Dyshimet kryesore bien mbi të, e përpasoi policia ka shkuar në shtëpinë e Markut për ta marrë në pyetje, por ai nuk është gjetur. Për këtë arsye, uniformat blu kanë shpallur në kërkim policor Viktor Markun për verifikim dhe për të marrë në pyetje lidhur me ngjarjen, pasi ende nuk ka fakte dhe prova që ta ketë kryer ai atentatin. Hekuran Billa u ekzekutua rreth orës 22 të së njëjtës te komuna e Parisit, pranë qendrës tregtare Kristal. Report Televizion siguroi videon nga kamerat e sigurisë së zonës, ku shfaqet momenti i ekzekutimit të 40 vjeçarit. Fillimisht, nga banorët u raportua si aksident, për shkak se arma e përdorur nga atentatorët ishte me silenciator dhe viktima në tentativë për të shpëtuar atentatorëve, manovroi me makinën e tij tip BMW X6 duke u përplasur me 2 makina të parkuara. Pasi u siguruan se objektivi i tyre mbeti i vrarë, atentatorët u larguan me shpejtësi nga vendi i ngjarjes, ku pak minuta më vonë në pezë të vogël u gjet dhe makina e djegur, pikërisht ajo që në videon e momentit të vrasjes shfaqet teksta ecën mbrapsht për t'u larguar nga vendi i ngjarjes. Në të u gjente edhe arma automatik tip MP5 që dyshohet se i mori jetën 40 vjeçarit Hekuran Billa. Hekuran Billa, i njohur ndryshe si Herland Bilali, është një emër i njohur për drejtësinë, pasi më parë ishte dënuar në Angli me burgim të përjetshëm për akuzën e vrasjes në rrethana cilësuese ndaj 22 vjeçarit Prel Marku dhe plagosje në rënd të Musa Ramanit dhe një personi tjetër. Pas konvertimit të dënimit në Shqipëri, në 22 shkurt 2019, gjyqtarja e Krujës Engeleda Hoxha ka vendosur lirimin me kusht, duke i falur 5 vjet e 2 muaj 11 ditë burgim
pas disa ulje dënimesh që i kishte bërë gjatë këtyre viteve. Në janar të 2020-s, hekuran Billa kishte hapur dhe një biznes në Tiranë për dhënien e makinave me qera. Ndërkohë mësohet se kishte miqësi dhe me disa personazhe të showbizit shqiptar dhe reperi Noizi, mes të cilëve njihej dhe me pseudonimin Lan Daja ose Daja OTR. Pas ngjarjeve të rënda dhe të fundit që kanë ndodhur në vende dhe me ekzekutime personazh ka reaguar edhe arqipeshkvi i diocezës Shkodër-Pult Angelo Masafra. Ai ka thënë se hakmarrja nuk është një vepër e cila pranohet nga Zoti, ndërsa duhet të dëgjojmë hoqësin sipas tij, i cili hakmerret me dashuri dhe me falje. Arqipeshkvi i Shkodrës Angelo Masafra gjatë meshës së shenjtë për festën e Shnandojit dënoi vrasjet e ndodhura në vendin tonë gjatë ditëve të fundit. Sa zemra tona janë të plasur. Imagjinoj sa nëna e vazhdoi. Kujtojmë atë vrasje të fundit që kanë të ditë sa vrasje. Ata nënat nuk do të vuajnë si nëna si Zoja Mari. Se kur kanë parë Zoja Mari të vrarë të kryqëzuar Krishtin, çfarë zemre plasur ka pasur nëna jon, Zoja Mari. E sot sa nëna vuani. Arqipeshkvi foli dhe për emigracionin, duke thënë se prindrit janë braktisur nga fëmijët. Se ndoshta ju gjyshëra jeni braktisur. E sa herë kam thënë, shfrytëzora se kemi dhe media për të bërë këtë thirrje, nuk është e drejtë që të gjithë fëmijët të largohen të braktisë e prindërit. Ju prindërit më të moshuar nënat keni dhënë në gjakun gjatë komunizmit për të ushqyer fëmijët. E sot edhe se jeni hero, se pranoni braktisjen që fëmijët të kenë një tardhje më të mirë, por fëmijët do të kesh një zemër më njerëzore, për të qenë afër jush. Një prej fëmijëve, ata që janë jashtë do të ndihmojnë ata që mbeten për të qenë me prindërit. Gjatë predikimit të tij, arqipeshkvi i Shkodrës tha se njerëzit po vuajnë nga korrupsioni në shëndetësi. Është vërtet se shpeshherë problemet ekonomike, me të probleme shëndetësisë, mungesa e parave për të bërë një skaner, për të bërë edhe korrupsioni që ekziston në këto sektoret na bën që të vuajmë. Është vërtet, për këtë themun lutem Zotin, që na ndohu edhe çdo njeri ka përgjegjësi. Çdo njeri duhet të bëhet më human. Që na ndohu këtë gjë ka realizuar. Misha nga Masafra u mbajt në rronojat e kishës së Shëngjonit në fshatin e Arshkullaj të Malësisë së Madhe në ditën e Shnandojit. Maturantët ndërkaq që janë mbledhur sërish këtë dështunë përpara Ministrisë së Arsimit për të protestuar kundër testit të gjuhës shqipe dhe për të kërkuar plotësimin e kërkesave të tyre. Me pankarta dhe thirrje, maturantët protestuan për 3 orë, ku pas dorëzimit të kërkesave i lanë afat Ministrisë deri në fund të ditës për të kthyer përgjigje. Këtë të shtunë, maturantët u mblodhen sërish në protest para Ministrisë së Arsimit kundër testit të gjuhës shqipe dhe për të kërkuar plotësimin e kërkesave të tyre. Maturantët u paraqiten me një draft me 10 konstatime dhe ankesa ndaj hartimit të tezës së provimit të gjuhës shqipe dhe letërsisë, duke ilustruar dhe me pyetje konkrete nga provimi. Korrigjim elektronik me skaner, aplikuar për herë të parë vitin e shkuar vetëm për pyetjet më alternativa, i cili si sistem është pranuar që është thënë edhe nga vetë mësuesi na kanë thënë, është thënë nga ministrja, sistemi është tejmasë defektiv. Që në nisje të protestës së dytë, maturantët u shprehën se u janë marrë emrat shënim dhe janë kërcënuar për të bojkotuar protestën. Janë mbajtur emrat e djeshëm që kanë qenë të pranishëm dhe kanë guxuar të flasin, janë mbajtur shënim. Është bërë dhe kërcënim personal. Në çate private, në numra personal personave që mos ju bashkoni protestës. Çdo gjë është bërë nga ministria për ta shtypur neve. Synimi i tyre ishte dorëzimi i draftit në Ministrinë e Arsimit, e ndërkohë që kjo nuk ndodhte, nisën dhe hedhjet me vezë drejt ministrisë. Ndër kërkesat e maturantëve është deheqja e identifikimit nga provimet e maturës, pasi këtë vit ju është kërkuar që të shkruajnë emrat. Duhet përmendim se s'bën edhe emrat që janë shtuar në provimin e maturës. Gjithmonë kanë qenë anonim. Ndërsa tani të vjen me emër, sigur a thua do në kërcënojnë dhe do na shtypin në momentin që na vjen provimi. Rivlerësimi i testit mbetet kërkesë kryesore e tyre, pavarësisht se një ditë më parë drejtoresha e Qendrës së Shërbimeve Arsimore tha se nuk do të ketë rivlerësim, pasi testi nuk ka gabime shkencore
dhe as pyetje jashtë programit mësimor. Pas disa orësh qëndrimi me pankarta në duar, duke bllokuar rrugën e Durrësit, 3 prej maturantëve arritën të futen në ministri për të dorëzuar kërkesat e tyre. Ne sapo kemi mbaruar dhe kemi proceduar të gjitha gjërat e duhura për dorëzimin e tyre. Tani më ato quhen të dorëzuara në ministri dhe është lënë afat kohor deri në përfundim të ditës së sotme, ditë e shtunë, datë 13/6/2020. Gjithçka tjetër që kalon këtij afati, atëherë do ketë pasoja me protesta të vazhdueshme dhe zhvillime të tjera që do mbeten për tu parë në ditët në vazhdim. Pritet përgjigjja e Ministrisë së Arsimit për të parë se si do të vijojnë maturantët, ku më herët kanë paralajmëruar dhe bojkot të 2 provimeve të mbetura të maturës shtetërore. Jo vetëm në kryeqytet, por maturantët kanë nisur protestat edhe në rrethe. Kështu në qytetin e Shkodrës, maturantët i kanë lënë afat Ministrisë së Arsimit deri sonte në mesnatë për të kthyer përgjigje ose në të kundërt, nëse nuk plotësohen kërkesat e tyre, ata do të kenë një bojkot. Siç jemi duke parë, përpara ambienteve të Bashkisë së Shkodrës, ata janë mbledhur për të protestuar me pankarta në duar. Odiseja e provimeve tona është njëra prej pankartave të cilën e shohim në këtë momente dhe më pas kanë bërë një marshin në të gjithë pedonalen, pra që është në afërsi të Bashkisë, duke kërkuar të drejtat e tyre. Ndjekim se çfarë kanë thënë ata dhe përfaqësuesit e tyre. Protesta sot është si qëllim që me mbledh maturantat, sepse ishte një gënjeshtër që na dha Ministri i Arsimit se do bëhen shumë lëshime për provime, gjë që ishte shumë e pavërtet, edhe më vjen keq që jena pjesë e këtij sistemi të kalbur kur vjen puna edhe tek arsimi, tek puna ose çfarë do lloj fushë. Mendoj që nuk është e drejtë kjo gjë që po ju bëhet maturantëve dhe nuk është e drejtë zonja që dolin televizor dhe folin me të madhe aty që tha nuk do ketë rivlerësim të testit, pasi asnjë nxënës i ekselencës besoj që nuk do ta dinte se çfarë do bante turi, si do i shmangej, dhe besoj që nuk është e drejtë që të privohen, jo të privohen, por të penalizohen studentat për 2-3 pyetje logjike. Çfarë kërkoni ju? Ne kërkojmë drejtësi për provime, ne kërkojmë drejtësi për arsim, për çfarë do lloj fushë. Thjesht kërkojmë që të bëhet ajo që flitet. Kjo pra janë edhe kërkesat e studentëve dhe maturantëve që duan të bëhen student drejtuar Ministrisë së Arsimit, ndërsa më njëherë pas pak do të flasim për këtë çështje dhe mbi gjitha pyetja çfarë duhet të bënte turi. Merr më njëherë përgjigje pas pak me të ftuar në studio. Pak publicitet. Mr. Proper Ultra Power Spray, të lodhur nga përpjekjet për të pastruar papastërtitë rezistente në kuzhinë. Provoni sprayin Ultra Power të Mr. Propers. Është efektiv kundër yndyrës, papastërtive dhe largon njollat e forta, edhe ato në vask. Për një pastrim të shkëlqyer, provoni sprayin ton më të mirë universal kundër yndyrnave dhe papastërtive. Mr. Proper. Në jetën tuaj të përditshme ju i doni të gjitha, por duhet të zgjidhni. Tani nuk ju duhet më. Always Platinum kombinon butësinë e krahëve të rinj të butësi mëndafshi me mbrojtjen tonë më të mirë. Always Platinum e re, më shumë rati, më shumë mbrojtje me krahët e rinj të butësi mëndafshi. Më 30 qershor, fiket sinjali analog për Shkodrën, Lezhën, Elbasanin, Vlorën, Himarën dhe Sarandën. Për të ndjekur të gjitha kanalet kombëtare përgjithmonë falas dhe kanalet Ring. Pajisuni me dekoderin Tring, nxitoni dhe përfitoni nga oferta. Aparat toksor High Definition DVB-T2 plus Card Smart për 3.990 lek. 3 muaj abonim dhurat. UEFA Champions League e përfshirë. Vizitoni pikat e shitjes Tring ose klikoni në www.tring.al. Mbledhim frutat anën mban botës.